Sepse në raport me atë njeri, apo flasim për këtë pjesë. Po ka një problem shumë të madh. Po aktorët politik. Po ka një problem shumë të madh. Po ka një problem shumë të madh. Sepse ajo që mund të bëj unë apo ti, të cilët jemi minor, këtë të them, jemi minor në impaktin publik. Unë kështu e shoh veten, minor në impaktin. Absolutisht. Pa modesti, po. Çfarë do gjë që të mund, njerëzit ama kush është ky që po flet. Kurse kur prit më se ta them unë. Kurse kur der Robert Nerika, i cili për mua është kollosi kinematografisë, o zotëri, e them me bindje këtë, unë e besoj këtë gjë. Është një aktor të cilin e kam dashuruar dhe e dashuruj si për figurën e tij. Por ai për mua, me atë që bëri, për mua personalisht tani si qytetar, po duhesh, është një njeri mikroskopik. Dhe unë po të isha në vend të atij gjyqtarit Azbi Balliu, unë nuk do ta lejoja në mënyrë absolute ato skena në atë seancë gjyqësore. Do ta kisha bërë gjyqi me dyert mbyllura. Denis, pastaj avokat do kalojmë direkt në ato që shiko, edhe unë mendoj që si Barësit nuk ka nevojë për shumë fryrje kjo. Pse? E para punës nuk ndryshon asgjë në raport me çështjen penale të Veliajt. To janë Pas nuk futet Robert Nerika në burgë dhe del Veliaj dhe po i bën ditë. Biles mua më bëri përshtypje një fjali e Robertit që më shumë futet tek ajo çështjet njerëzore, e njoh që fëmia ka qenë jetim. Pra, kjo fjali më nga gjithë paraqitjet time më bëri përshtypje. Atë gjokla e jetim ishte. Po në rregull dakord, po më po flasim për këtë. Do të kishte shkuar në burg me kohë ky Erion Veliaj. Pra ta di gjokla. Ai kjo mirë, po. Pushkatimi, linçimi publik pa ashtu është tjetër gjë. Unë nuk jam kryebashkiak. Ai është kryebashkiak. Të linçojun nëse bën gabime, do linçoj vetëm time me kam këtë rast tani. Dhe ky rast është ne po flasim për një njerëz që është në një moshë shumë të thyer, shfaqje, një kështu mu duk shumë edhe sikur i ndjehur, nuk mu duk i shtirur, pavarësisht se mund të ketë ato që thot Marsilit, të ketë përfituar është tjetër gjë. Se po diskutim atë me Denis. Këtu ne duhet diskutojmë. Tu thelbi është jo prania e Robert Nerikës, thelbi është ndryshon çështja e Veliajt me këtë proces apo jo? Po pse duhet ta bëj show mediatik atë? Po pse mos ta bëj? Po pse duhet ta bëj? Mos e ke qenë gazetare, duhet ta bëj, ta kthej seancën gjyqësore, ta kthej në një Netflix. Ta kthej. Po ti shkon te ferma. Te ferma e kafshë, te ferma vit, te Big Brother, ta bën një të gjë. Po vjen shumë i natë sepse ti i natë, mos u bëj i natë, Jo, i natë për një gjë. Është gabimi gjyqtarit që Jo, ke shumë. Po si se pengon gjyqtari, qytetarët shkojnë gjykat. Ora do të jap një rast ndërkombëtar, prandaj po them vjen shumë i natë që jenë media dhe a e diti që gjithë lista e aktorëve më të mëdhenj të Hollywoodit është në krah të presidentit amerikan kur ai është demokrat. Të gjithë. Çfarë do të thonë kjo? Po kjo është bota. Po çfarë e kam, po flasim për një seancë gjyqi, mo do të thotë dakord, pse ata nëse do kishin problemi për ty që Robert Nerika ka problem. Nëse ata do kishin shkuar te Koborri, i gjykatës administrative, jo aq sa ishin 30, po 303.000, nuk mund të krijonte fare problem. Në momentin kur ti futesh aty brenda dhe bën kashillik, kujt ja bëri kashillikin? Gjykatës. Pse? Po kë gjykatë, po kujt ja bënte? Po pse ç'a bëri gjykata? Po zotrin do, po ai gjyqtari ç'është, më robot? Tani unë nuk e di këtë se s'kam qenë ndonjëherë. Po hajde me mua dhe të tregoj tani. Po unë di që seancat janë publike, edhe unë që s'kam qenë ndonjëherë, mund të shkoj ndonjëherë. E ke shumë gabim. Mirë, dakor, tani unë nuk shoh problem që pas ka vajt Robert Nerika në seancë. A ka lidhje kjo me atë që ti ke deklaruar në këtë studio që Veliaj nisur edhe nga ky ligji i miratuar, vendimi i miratuar nga gjykatat në lidhje me masën e sigurisë, shto dhe faktin që ti the që bashorti... Këto pra të sjaroj se kjo është komplet proces tjetër, nuk ka lidhje fare. Me një, le të themi, përpjekje për të krijuar atë atmosferën për lirimin e Veliajt. Të gjitha, por unë e kam bindje këtë më, pavarësisht se nuk arrit dot që ta faktoj. Sepse unë nuk jam as OPG, as direkt ka kërkuar Veliaj rishikimin e masës së sigurisë. Unë e kam bindje që ai vendim nga Sokol Sadushi ka emrin, po t'ja vënë vendimin, emrin Erion Veliaj, nuk as edhe një sakriej nuk bën. Ai është vendim i bërë Kasper Erion Veliajin dhe që do përfitojnë Belinda Balluku dhe drejtorusët e tjerë të kësaj qeverisje. Ai është posaçërisht për atë gjë. Posaçërisht pra, ka vetëm një problem. Unë e besoj idenë, domethënë që në qershor ky zotëria mund dalin.
Dhe ta kam shpjeguar jo një herë, po me qindra herë pse. Po ne shpjegojmë prapë se do dali. Sepse të thash, do dali para një muaji tash do dali një vendim unifikues të doli. Dhe doli vendimi. Prapë të kam thënë një gjë tjetër. Duke qenë se zonja e tij është në pritje të ëmbël dhe duhet të lindë diku nga fundi i majit në qershor, sipas të dhënave se nuk i mbaj qerin asaj. Duhet të lindë. Kjo është edhe një situatë tjetër që Veliaj, kur të shkoj aty, do ta krijojnë mbrojtja, sepse edhe unë po tisha të njëjtën gjë do bëja, që për shkak të gjendjes familjare në të cilën ndodhet, kjo grua me një fëmijë dhe do bëhet me 3 sepse i ka binjak, do duhet të ketë me patjetër bashorti për ta ndihmuar. Dhe kjo është një rilevancë shumë e rëndësishme në gjykatë. Kujtoni që Sajmir Tahiri u lirua me kusht për shkak se gruaja nuk ishte mirë nga shëndeti. Nuk i bëri 1 vit e 8 muaj Sajmir Tahiri në burg. Sa bëri? Bëri shumë herë më pak. Sepse u lirua me kusht, sepse gjykata e Fieri vlerësoi këtë fakt. Po, këtë fakt. Të njëjtën gjë ka për të vlerësuar. Ka vetëm një problem Erion Velia dhe unë nuk e di pastaj këtu se në filxhan nuk shoh se si do ta interpretojë gjykata jo prokuroria, faktin e ngarkesës penale. Sepse ngarkesa penale që ka Erion Velia është katastrofike. Janë 13 akuza më burr. Ti numërosh nuk arrin dot. Janë 13 mo, si mund ta nxjerrësh këtë njeri nga burgu? Për më tepër që ky de facto dhe de jure është kryebashkiak për shkak të vendimit të gjykatës kushtetuese. Pra është prap i gjithëpushtetshëm. Për më tepër që ky ka dhënë të dhëna që ky bën dëm o zotëri nderuar me ato përgjigje që ka nxjerrë prokuroria. Pra janë shumë gjëra. Dhe për më tepër, të shtoj edhe një gjë tjetër, sot më duket GKK-ja ka rrëzuar prap një kërkesë të Ilir Metës për ndryshimin e masës sigurimit personal, që do thotë që kur ti nuk e merr për bazë atë të Ilir Metës që ka vetëm 3 akuza, dhe do arrish të marrësh nesër për bazë këtë të Erion Velia me 13 akuza, unë nuk e di më se si mund ta arsyejtojnë. Por e besoj që këta janë specialistë. Marsit, nga pikpamja juridike, si e shikon këtë lojt Veliajt dhe këtë projekcion që mund të dalë? Projekcioni i tij nuk është çudi që dalë, edhe arsyet i shtaroj me të drejtë Nardi. Ajo që kam thënë është kjo, që unë i qëndroj. Unë jam për një sistem liberal penal. Sistemi liberal penal është që në rastet kur nuk kemi cënim të marrëdhënieve më të rëndësishme shoqërore ose rrezikshmëri të lartë, siç është rasti i trafikut ndërkombëtar, trafikut të narkotikëve, rasti të organizatave kriminale ose të grupeve strukturuar kriminale, apo të rasteve në të cilat janë vepra penale me pasojë humbjen e jetës ose të shëndetit të njerëzve, mendoj që arresti forma më të lehta të dënimit, siç është arresti me detyrim paraqitje, arresti me burg dhe gjithashtu dënimi me gjoba penale mendoj është më objektiv në kuadër të parimit të rehabilitimit, sepse qëllimi i dënimit të është rehabilitimi, ajo që ka rëndësi është përjashtimi nga jeta publike. Edhe mund të përjashtohet deri në 20 vite një person. Nëse dënohet. Po, rastin e zotit Fredi Beleri, kështu e ka dënuar GKK-ja. Për shkak të blerjes së votës e ka dënuar me 20 vite mos pjesëmarrje në 20 vite apo 5? Marsi, ti je avokat. Nëse shkojmë te arresti i shtëpisë për Veliajn, a ka mundësi ai që të prish provat siç pretendon ai vendimi? Por si prish ka provat? Jo, arresti i shtëpisë. Arresti i shtëpisë. Do bëhet peligrinazh, do bëhet peligrinazh. Prit një sekondë. Çfarë detyrim paraqitje pa? Dëgjoj. Pra, arresti i shtëpisë, arresti i shtëpisë është e njëjta gjë si arresti me burg, vetëm se dënimi nuk e kryen në një institucion të dënimeve penale, po e kryen në shtëpi. Je izoluar, Bashkia e Tiranës do bëj peligrinazh të shtëpia e Erion Velia. Bashkia e Tiranës mund të bëj peligrinazh edhe rreth rrotës të burgut të Durrësit, po. Jo, po s'futet mend, kurse aty do shkojë të pi kafe. Pse ka një po sigurisht ma janë arrest shtëpisë del ti, po jo se su unë. Dalon kontaktet, jo. Ja fut kot. Vetëm familjarët, me sa di unë. Jo, Berisha është arrest shtëpie dhe nuk shkote. Por ai ishte vendim plotësues me i Berisha, po s'doni të pranoni juve. Po jo, unë dua të kuptoj. Berisha nuk me vendim të butë, po për shkak se nuk e zbatoi vendimin e mpashëm. Po, dhe ishte edhe një vendim plotësues i gjykatës se është nëse shkohet në një vendim plotësues kështu dhe për Veliajn. Ai do rri aty në burg dhe do ai burgu i shtëpisë. Arrest shtëpie do i konsiderohet sikur po e bën burg. Kaq është historia edhe. Ai ka akoma në kollajat mohabet. Se po e kalojnë burgun duke netur shtëpi. Okej, pra kjo është e mundur dhe është e mundur në gjitha si pamundësi për me prish prova, se kjo ishte ideja, se ajo që diskutohet, paktën që isha në studio herën e fundit, diskutohej që nuk është thjesht çështja e pamundësisë. Shans që dal as Velia as Meta. Atë do edhe fundit do deris më fal. Sot kam pasur një seancë të tillë, më dëgjoj, mas sigurimi personal, prokuroria pretendonte që për klientin që unë përfaqësoja, kishin gjetur në 2 qese
Ashashi ishte ngjetur një shenjë gishti. Vepra kishte ndodhur në Tiranë, personi ishte nga Shkodra. Nuk kishte lidhje midis njërit dhe tjetrit. Pra se ai ishte në Shkodër, vepra kishte ndodhur në Tiranë, thoshte jo, ka ndodhur gishti aty, në rregull. Akuza e prokurorisë është për narkotik. Narkotik është 7 vite burg. Në rregull? Po. Dhe unë thosha, sotrinj, po, e para njerë nuk qëndron akuza, se njëra është këtu, tjetra është aty. E dyta është 7 vite burg, po ti thua thjesht me bindje, e lanë brenda. Tani unë ngre narrativin dhe them, o zotri, këtë njeriu nuk e njeh se ky se ka emrin e Erion Veliaj. Dakor. Ky nuk e ka emrin e Erion Veliaj. Ky tani dënohet mazhi i mafit, dënimit e ka 7 vit, mazhi. Erion Veliaj e ka 25-42, po të bësh mbledhje matematike. Pyetja që unë ngre, po pse duhet dalin Erion Veliaj? A është gjykata? Mirë, kjo është pyetje më vonë pasaj po. Apo është ligji i barabartë për të gjithë? Son ligji. Po për këtë po flas unë. Tani ose do e nxjerrësh dhe këtë ti, se ky s'prish as i provë, ti ja ke marrë, i ke thënë. Çfarë prove po prish ky zotria këtu? Pse po e marr brenda ti këtë? Nga 260, nga 2600 po i bën 2661 të para burgosur. Nxjerrë o zotri nderuar, bllokoja pasaportën, çoj detyrën paraqitit, çoj harrë shtëpie. Pse dhe bën këtë me këtë qytetarin e thjesht, ke këtë lloj metri gjykimi, se e njëjta gjykatë është. Pse ke këtë, kurse kur vjen Erion Velia apo cili do të jetë se ngelëm të Erioni, ti duhet të kesh, apo prit se është kryebashkiak. Ore kryebashkiaku mua më ka vjedhur më shumë se sa qytetari më. Mua kryebashkiaku më ka vjedhur më shumë se sa kriminali më që është në burg. Sot atje, se sa kriminali është marrë vetëm atë zonë e tij, më ky ka bërë kërdinën teorikisht po flas. Jo, ajo avokat. Ore tani, ajo që dua ta kuptoj tani ta lexojmë pak politikisht këtë. Aty ke këtu Denisi aty. Denis, këtë mundësinë e Veliajt për të rikthyer. Shiko, vetëm një gjë se duhet ti në këtë proces, po edhe në proceset e tjera, kryesisht i pandehur në këtë rast Veliaj, po edhe të tjerët, janë pjesa më e dobët e procesit. Prandaj them unë që Veliaj ka drejtën të bëjë të çdo gjë të mundshme që mendon se i shërben kauzës së tij, qoftë edhe me artistët, qoftë edhe me Se kur krahason prokurorin me të pandehurin, normalisht pjesa më e dobët e procesit ose hallka s'ka i më i dobët është i pandehuri. Pavarësisht se e ka emrin Erion Velia, e ka Ilir Meta apo kushdo tjetër. Okej. Dhe nga kjo pikpamje unë ja justifikoj ato që bën sepse ai në fundit po ka strategjinë e tij. Tani kthehemi këtu. Në qoftë se Erion Velia i del Ilir, domethënë del nga burgu, nga rreth shtëpie, por mua nuk ndryshon asgjë në raport me si thuaç aktivitetin politik. Dhe nuk jam dakord me ato që thot Leonardi që aty do vi gjithë bashkia do bëj pelegrinazh. Nuk ndodh kjo, e provuan një herë ata në gjykat dhe më një herë i tërhoqi Rama dhe nuk e tentuan më. Pra nuk ndodh më ajo histori. Pra Rama nuk do ta lejoj PS-n, po le të qesh ai se i harron faktet. Rama nuk e bën më atë gabim. Po s'është çështje se është gabim, po ajo është çështje që ai ka linjën e tij politike. Partia Socialiste nuk mund të kthehet parti që të rri pas derës njerëz apo tjetër. Jo, me Belinda nuk e bëri këtë gjë. Ore është tjetër gjë Belinda mo tani pse ka kërcen nga një degë në degën tjetër. Po jo, po kjo ka ndryshe. Do shndrohet në pelegrinazh të thash jo, nuk do. Po thash Bashkia e Tiranës. Vetëm ja gjë. Nuk thash PS-ja. Të thash Bashkia e Tiranës, aty do bëjmë pelegrinazh. Siç e shoh unë. I vetmi gjë që do ndodh me Velia nëse del rreth shtëpie është relaksimi i tij fizik, pra do jetë në ambient familjar. Kaq. Nuk avokat po thjesht. Kështu shoh fund, mo tani ti do ta shohësh si do ti. Dakor. Ti shive si ai do ta shohësh si Gandhi, ti shive si Gandhi, po unë nuk e shoh ashtu. Po. Ti ke drejt o Denis. Sepse Veliaj, një sekond, Veliaj nuk është i burgosur politik zotëri. Dakor. Ja, këtu po jemi në rregull, që s'është i burgosur politik. Po jo, më thot vetë e majta këtë, se sa them unë. Po kjo dihet, sepse institucionet tona, madje edhe integrimi mburret me çështjet e spakut. Duke mos qenë i burgosur politik, nuk ka lider politik, qoftë ky edhe Edi Rama, që të çoj partinë e tij ta çoj tek i burgosur politik. Po këtë the pra. Unë të thash Bashkia e Tiranës. Bashkia kush është? Nuk e ka drejtuar Rama. Tani unë po them Bashkia